Pediatria Durrësit, një investim me vlerë 3 milion euro, me një kapacitet prej 70 shtretërish, do duhet të ishte gati në përfundim të kësaj vere. Të paktën, siç premtoi më herët, Ogerta Manastirliu, ministri e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale. Ky është një spital i cili do të ketë 70 shtretër, do të ketë një strukturë të veçantë të urgjencës që do të ofrojë shërbime të reanimacionit, të dhomave të cilat janë të dedikuara për fëmijët, por gjithashtu edhe me lehtësi për prindrit, një investim i qeverisë shqiptare i cili përfundon në verën e këtij viti. Në 7 mars të këtij viti, gjatë inspektimit të punimeve, ajo njoftoi se Godina do të ishte gati brenda verës. Me buxhetin e vitit 2020, ne garantojmë përfundimin e punimeve për rikonstruksionin e pediatrisë në spitalin e Durrësit. Punimet po ecin me ritme shumë të mira dhe besojmë se pediatria do të jetë gati brenda verës së këtij viti, tha Manastirliu. Kjo është pamja që të ofron aktualisht ndërtesa e pediatrisë Durrës. Ajo që të bën përshtypje është se tabela informuese vendosur në fillim të punimeve është hequr. Ndërkaq, burime pranë spitalit rajonal Durrës konfirmojnë se ky repar do të jetë gati jo më herët se muaj janar i vitit 2021.